U mendua se do tishtë një zgjidhje për të shëruar plagët që kishin zonat të tëra në vënd, por reforma territoriale i ka thëdhuar jo pak ato. Zbatimi saj prej tre vitesh, por rezultoj një eksperiment dhe vështërësit më të mëdhajan të kë financat. Kontrolli i lartë i shtetit ka bërë publik raportin auditues me temë funksionimi i bashkive në kuadër të reformës administrative territoriale. Nga auditimi është arritur në përfundim se reforma administrative territoriale nuk ka përmbushur objektivat, legjislacioni i ri nuk zbatohet plotësisht, procesi i përthithjes së funksioneve të reja, punojësve aktiveve dhe rritja e cilësisë së shërbimeve nuk është arritur të realizohet me sukses. Në shumicën e bashkive rezulton niveli ulët efektiviteti në mbledhjen e të ardhurave të veta dhe në përdorimin e fondeve në dispozicion pavarësisht se reforma ishte domozdoshme, ajo nuk ka reflektuar plëtsisht parimet e kartës e Europianet e autonomisë vendore, për pasu e mos përputhje me subjektivave të reformës dhe politikave fiskale dhe bugjetore të qeverisë shëndrore, të cilat kanë cënuar autonominë vendore, duke minuar kështu forcimin e decentralizimit dhe autonomisë së bashkive. Bugjeti qëndror alokon për njësit e qeverisjes vendore rrëth 1% të GDP-së që është nivelli më jullet rajonal, duke mos indimuar bashkit në ushtrimin e plot të kompetensave dhe në rritjen e nivellit të shërbimeve ndaj qytetarve. Dërmjet bashkive në rang vëndi eksiston një pabarazi financiare dhe konstaton dërhyrit pushtetit qëndror në pushtetin vendor me efekt negativ për bugjetin e bashkive dhe stabilitetin e autonomisë financiare. Konfigurimi i rri kufive administrativ të bashkive nuk është bazuar në kriterit të qarta specifike, si aj popullësis minimale, duke kryuar një asimetri të kufive bashkjak me zveriut dhe jugut, por dhe me zbashkive bërnda një rajoni. Problem kritik i konstatuar është se investimet publike të bashkive përcaktojnë në mënyrë selektive nga financimet akurduara nga fondi për shvillimin në rajoneve, fondet të cilat kanë munguar në disa bashkite vëndit, si në lejsh apo shkoder. Në vitin 2016, në 37 nga 61 bashkit, investimet e financuara nga qeveria qëndrore janë nga një dheri në 17 herë më të larta se investimet e financuara nga vetë bashkit. Bashkia Shkotër ka përfituar dhe 0.4% të shumës totale prej 13 miliard lek financime nga fondi për zhvillimin e rajoneve në 2016, ose nga 22 dy projekte që ka aplikuar ka përfituar vetëm një projekt. Lidhur me decentralizimin fiskal, legislacioniri nuk ka asil rritjet bugjetit bashkive, pra thelbin autonomisë. Nivelli është paka shumë njëti, pra nga bugjeti qëndrora lukot jo më pak se 1% e gdp s që është më julti. Bashkrit është rën kontrol vetëm 50% bugjetit tyre. Konstatua se autonomia vendore ku fizot në vëndimarja pushtetit qëndror, kështu ndonë se legislacioni rje një tatimin bita ardhurat personale si taks tëndar, ku 2% duhet i kaloi bashkis në ligjim për taksat komtare, kjo taksi njët vetëm pushtetit qëndrore, përpasoj, kjo ka ullur të ardhurat në bugjet. Sa i përket funksioneve të reja, legislacioni rivendor nuk është zbatuar ende pasi ka paqartësi në përcaktimin e kompetencave të bashkive dhe kalimi i gjashtë kompetencave të reja nuk është bori plot dhe nuk është shoqëruar me ndryshime në ligjet përkatëse, po ashtu edhe me fonde që nevojitet për t'i ushtruar. Aktualisht pushtetit vendor i duhen së paku 12 miliard lekë shtesë për të ushtruar kompetencat e reja.